Të nderuar shikues dhe dëgjues të radio televizionit Tora, mirë mbrëma, si zakonisht jemi në të njëjtën orë në live në emisionin Jashtë Matrixit. Sot do të flasim për një temë interesante, ndoshta jo shumë të dëgjuar, por që ka hapur debat të vazhdueshëm ndër vite në komunitete ndryshme të studiosëve të shkencës. Einsteini, fabrikimi i gjeniut të shenjtë. Sigurisht për ata që kanë studiuar në fizikë apo që kanë bërë studimet thelluara në këtë degë, sigurisht Einsteini njihet si një gjeni i shenjtë dhe radhitet në një radhë me fizikant dhe shkencëtar të tjerë të fushave ku Einsteini ka studiuar, si Galileo Galileu, Newtoni dhe figura të tjerë të fizikës, figura të tjera të fizikës të shquar, të cilat i njohin më mirë studiosit e kësaj fushe. Ajo që më ka bërë përshtypje gjatë eksperiencës si më potuse në fushën e botimit të librave ka qenë gjithmonë fakti që kam hasur me libra të cilat edhe në dyshim dhe në pikpyetje genialitetin dhe zbulimet e Einsteinit në fushat e ndryshme, për ata që nuk e njohin mirë, mjafton të themi disa fakte nga jeta e Einsteinit. Ka lindur në vitin 1879 dhe ka vdekur në vitin 1955. Në moshën 76 vjeç, ka lindur në Gjermani dhe ka vdekur në New Jersey në Shtetet e Bashkuara. Ka qenë fizikan që llogaritet, siç e tham, nga teoria zyrtare e fizikës, si një nga shkencëtarët më të rëndësishëm të shekullit 20 dhe gjithë historisë botërore. Ka përcaktuar dhe njihet më shumë për teorinë e tij të relativitetit dhe formulën e famshme E=mc². Ka dhënë kontribut në fushat e mekanikës kuantike, mekanikës statistikore dhe kozmologjisë. Në vitin 1921 fitoi çmimin Nobel për fizikë për shpjegimin e efektit fotoelektrik dhe për shërbimin në fushën e fizikës teorike. Njihet si njeriu më i mençur në botë dhe një gjeniu i shekullit të 21, duke krijuar formulën më të njohur në botë, atë të energjisë që është E=mc², ku E-ja është energjia, e cila është e barabartë me masën që shumëzon, C-ja është shpejtësia e dritës, e cila në formulë vjet në katror, pra shumëzohet me veten e saj. Thuhet se truri Albert Einsteinit është akoma i gjallë dhe mbjeton nëpër laboratorët më modernë në botë dhe koeficienti dijes së trurit të tij është 165. Ua. Tashi, çfarë kanë thënë disa nga figurat e njohura të dhe kolegët e Einsteinit që kanë jetuar gjatë kohës apo mbas tij? Për shembull, Gertrude King thotë, ndoshta profesor Einsteini nuk e kuptonte se si ishte reklamuar në mënyrë sensacionale dhe me shumë dinakri nga bashkë kombasit e tij. Bëhet fjalë që jahudi nga origjina, jahudi lindjes gjerman, Ashkenaz. Nga pikpamja e zgjimit të një kureshtje popullore, njoftimet e tij të shtypit zorë se mund të ishin përmirësuar, gazetat fillimisht njoftuan zbulimet e tij si shkencë revolucionarizuese, thot Gertrude King. Kjo tingëllon të mirë, por kuptimi saj me gjitha të është disi i paqartë. Pastaj ata shtypën një seri me çuditëra argëtuese, gjoja deduksione të nxjera nga hipotezat e tij, ndonëse shumë prej tyre mund të ishin nxjerë fare mirë nga konkluzionet e Lorencit ose Poincarés. Për shembull, objektet lëvizse shkurtohen në drejtimin e lëvizjes së tyre. Poincaré është një matematician i madh gjerman që u bë dhe kryeministër para luftës, në mes të dy luftrave botërore në Francë. Nëse dikush do të pyese se si Einsteini a doli të siguronte publicitet kaq të gjerë në çështjen e relativitetit,
mund të vërejmë se ai kishte zakonin e një biznesmeni reklamues, Thomas Jackson si. Megjithatë, ndërsa jetonte në Gjermani, Einsteini dukej të kishte pranuar mënyrën raciste të menduarit të përhapur atyre, duke evokuar shpesh koncepte të tilla si raca dhe instikti dhe idenë se e brendë formonin një komp të veçantë dhe të pa asimilueshëm dhe që gjithmonë kishin të drejtë të jetonin veçantë të tjerëve për të realizuar ata ëndër mesianike të një komunizmi të madh botëror që vazhdimisht e kanë edhe sot më tepër se kur për të qenë ata në krye të kësaj qeverie botërore komuniste ku të gjithë do të jetojnë të lumtur po pa prona. Edhe këto kohë është folur mjaft dhe nga gazeta britanike ku thuhet se ekuacioni i Einsteinit bazi teorisë relativitetit të barazim me mëcan katror ishte shpiku në fakt në thelbin e vet 2 vjet më parë se sa ta shpikte ata Einsteini, i cili punonte në zyrat e patentave ku vendoseshin të gjitha shpiket, dihet që zyrat e patentave janë për të mbrojtur prodhusin e një teknologjie ose të një teorie që ato të mos përdoren nga të tjerët derisa prona intelektuale të bëhet publike që është vlerësuar 70 apo 75 vjet në vende të ndryshme. Për shembull, nëse dikush bën një celular, askush që mëson se si vepron ky celular duke hapur dhe duke parë se si montohen pajisjet dhe cilat janë pajisjet dhe qarqet që janë brenda që përbëjnë celularin, askush nuk ka të drejtë ta prodhojë këtë për 70 vjet nëse prodhuesi nuk e shet me një marrëveshje, me një lejë të drejtën e tij për ta patur pronë të vet intelektuale dhe prodhuese për 70 vjet. Ky është kuptimi i mbrojtjes patentave. Dhe Einsteini ka punuar në Gjermani në një zyrë të mbrojtjes së patentave intelektuale dhe ka rënë në kontakt me të gjitha shpiket e shkencëtarëve të ndryshëm, të cilët i sevonin aty dhe i ruanin shpiket e tyre. Ekuacioni e barazme me mëcen katror i Einsteinit nuk është nga Einsteini, por është bërë 2 vjet më parë, si thash, nga matematikani dhe autodidakti italian Olinto De Preto. Kush ishte Olinto De Preto? Zbulimi i tronditës vjen nga matematikani italian dhe nga një artikull i gazetës britanike Guardian, që tashmë vite më parë kishte treguar gjenezën e formulës së famshme të relativitetit, ku koha dhe lëvizja janë në lidhje me pozicionin e vëzhgusit, nëse shpejtësia e dritës është konstante e njohur ndryshe si e-ja barazim me mc-n katror, që është ekuivalenca e energjisë së masës. Si pas kësaj, thuhet që me 23 nëntor 1903, De Preto, një industrialist italian nga Vicenza, me pasion për matematikën, botoi në revistën shkencore ATE një artikull të titulluar Supozimet e eterit në jetën e universit, në të cilin ai argumentonte se materia e një trupi përmban një sasi energjie të tillë të përfaqësuar nga e gjithë masa e trupit, e cila lëviste me një shpejtësi të barabartë me atë të grimcave individuale. Shkurtimisht, e famshmja e-ja barazim me mc-n katror shpjegohet fjalë për fjalë në këtë rast, edhe nëse De Preto nuk e vendosi formulën në lidhje me konceptin e relativitetit, por me jetën e universit. Si pas rindërtimit të bërë nga profesor dihet që eteri është një materje dytësore, materja e parë që është ngjitur me firmamentin dhe si pas teozofistëve dhe ezoteristëve mendohet që në fillim gjithçka ka qenë akasha, akasha pasaj u kthye në eter dhe eteri në nivellet më të poshme duke precipituar u kthye në materje duke pësuar një metamorfozë në një periudhë shumë të gjatë kohore. Si pas rindërtimit të bërë nga profesor Umberto Bartocci, një profesor historisë matematikës në Universitetin e Perugjas, a i thekson se ky defekt në ngritjen e De Pretos ishte arsyeja pse kuptimi ekuacionit
nuk u kuptua fillimisht, por vetëm më vonë në vitin 1905, studiusi zviceran Michel Ebeso do të paralajmëronte të Einsteinit, do të kishte bërë punën, duhet ta kishte bërë këtë punë 2 vjet më përpara nga Depretoja dhe përfundimet në cilat ai kishte arritur ishte se fizikani dhe matematikani i shkëlqyer do të kishte bërë më pas, do ta kishte bërë domethënë këtë formulë të tin, por pa dhënë asnjë shpjegim për Depreton, thuhet në gazetën britanike që citua më lart. Kjo është teza e Bartoçit, sipas të cilës profesori ka kushtuar një libër të botuar në vitin 99 nga shtëpia botuese Andromeda, Albert Einstein dhe Olindo Depreto. Historia e vërtetë e formulës më të famshme në botë, ku shpjegohet me të drejtë teoria e ndotjes, domethënë të Einsteinit, domethënë që po i heq atë mitin e shenjtit, Depreto nuk e zbuloi relativitetin, por nuk ka dyshim për faktin se ishte i pari që përdori ekuacionin, dhe kjo është shumë domethënëse. Jam i bindur se Einsteini i përdori kërkimet e Depretos, megjithëse është e pamundur që kjo gjë të vërtetohet. Gjatë viteve ka pasur polemika të tjera në lidhje me kontributet shkencore që do ta kishin lejuar Einsteinin të zbulonte dhe të bënte publike formulën revolucionare në 1905 dhe me styrë thuhet se kanë qenë veçanërisht të rëndësishme kërkimet e Gjermanit David Hilbert, duket e pamundur të jepet fund mosmarrveshjes dhe madje edhe një studiues Edmund Robertson, profesori matematikës në Universitetin Shëntet Andrew, ka qenë i suksesshëm. Një pjesë e madhe e matematikës moderne është krijuar nga njerëz që askush nuk ju ka dhënë kur kredi, si për shembull arabët, ka thënë Robertson në Guardian. Einsteini mund të ketë marrë idenë nga dikush, por vetë idetë vinë nga të gjitha anët. Depreto pa dyshim meriton merita për studimet që ka bërë dhe kontributin që ka dhënë për aq kohë sa këto gjëra janë duke u vërtetuar dhe u provuar. Por kjo nuk do të thotë megjithatë, thotë ky studiues, se gjeniu i Einsteinit mbetet i padiskutueshëm. Dyshimi vazhdon, polemika gjithashtu, e vetmja sigurie është pikërisht ai ekuacioni E=mc², për të cilin të paktën një herë ka dëgjuar çdo njeri që ka jetuar në këtë planet mbas viteve 1920, kur shenjti Einstein u reklamua aq shumë nga gazetat e jaudimbe të financuara nga bankierët jaudin kudo në botë. Mjafton të përmendim gazetat e mëdha dhe me një tirazh të jashtëzakonshëm në botë, si për shembull shumë gazeta të cilat përmenden në një libër të një studiusi danes, të cilin shpia botuse Helga Sikrets është duke e përkthyer dhe që shumë shpejt do ta hedhim në botim. Po çfarë shpiku dhe përse u bë aq i njohur në një mënyrë të rufenshme Albert Einsteini? Në vitin 1918-1920, astronomët britanik Frank Dyson, Charles Davidson dhe Arthur Eddington bashkëpunuan me Albert Einsteini dhe miqtë e tij Alexander Moskovski, Max Born, Erwin Freundlich dhe Hendrik Lorentz, këta i njohin fizikantët, i kanë dëgjuar për të promovuar dhe për të bërë të njohur raporte të cilat janë të sajuara dhe vëzhgime mbi eklipsin, mbi një eklips që kishte ndodhur në atë kohë dhe që kishin konfirmuar parashikimin e Einsteinit. Astronomët u përpoqën të fotografonin yjet që mund të shihenin pranë anës së diellit gjatë një eklipsi të plot. Imazhet e këtyre yjeve mund të tregojnë se rruga e rrezeve të dritës të ardhura nga yjet prapa diellit ishin lakuar kur kalonte pranë diellit, duke zhvendosur në këtë mënyrë, dielli ishte në eklips, duke zhvendosur në këtë mënyrë imazhet e yjeve nga pozicioni që kishin pasur fotot, domethënë nga pozicioni ndryshëm
Nëse fusha gravitacionale e diellit nuk do të kishte ndryshuar rrugën e dritës të ardhura nga yjet pas diellit. Johann Soltner dhe Albert Einstein në 1915 i pari në 1801 parashikuan që devijimi do të ishte dy fish i shumës së parashikuar nga teoria e gravitetit të Newtonit. Ky faktor i dy fisht i dallonte teoritë e tyre nga ato të Newtonit, ndonse ishte Newtoni që parashikoi së pari saktësisht sasinë e devijimit për rrezet e dritës. Ishte Einsteini ai që mori meritën për të dyja këto lloj parashikimesh. Dyson, Davidson, Eddington dhe Einsteini paraqitën ndryshe dëshminë fotografike që ishte një cilësie të dobët, prandaj nuk mund të quhet përfundimtare. Ata pretendonin në mënyrë të rreme se fotografitë e marra gjatë eklipsit të diellit provuan jo vetëm që devijimi i dritës kishte ndodhur, por që ishte dy fish i vlerës newtoniane në përputhje me teorinë e Einsteinit. Sidoqoftë, kjo nuk ishte ajo që fotografët kishin treguar, dhe është e dyshim që fotografët në çdo rast mund të kenë qenë bindës. Efekti ishte jashtëzakonisht i vogël dhe pajisja që përdorën astronomët ishte primitive dhe nuk kishte përpikmërinë e dur që të regjistronte me saktësi efektin e parashikuar. Megjithatë, të gjitha këto janë trajtuar në teorinë e fushës gravitacionale dhe të rreqjes gravitacionale të rrezeve të dritës prej gravitacionit që ushtron toka, por ka një teori tjetër që të gjitha këto teori do të binin poshtë, e cila është nga simpatizantët dhe i tharët e tokës së sheshtë, të cilët thonë se gravitacioni nuk ekziston. Ata thonë ekziston shtypja, si nga lart poshtë në drejtim të tokës, për shkak të rritjes së dëndësisë dhe fuqisë së shtypjes sa më afër afrohemi tokës, ashtu edhe kur futemi në ujë, ashtu si shtentojmë të rrim afër tokës në sipërfaqe, ashtu synojmë të rrim për shtypjes së ujit edhe në sipërfaqe të ujit. Pra, ekziston një shtypje e dyfisht nga të dy anët me drejtim të kundërt që synon ta mbajë njeriu në sipërfaqe të tokës, që është një nga synimet e krijuesit për të mbajtur qenjet në sipërfaqe dhe krijesat e veta në sipërfaqe të tokës. Dhe në qoftë se nuk ekziston gravitacioni, kështu siç mendohet nga shumë i thar të kësaj teorie, atëherë shumë nga teoritë e këtyre shenjtëve bie poshtë, njëkohësisht ekziston dhe i mendim tjetër në teorinë e tokës së sheshtë, që yjet nuk ekzistojnë, por janë disa drita të ngjitura në firmament që shpeshherë gjeneratorët me gjithë dritat kanë rënë dhe këtu në sipërfaqe të tokës. Ka me 10 foto në dashë se doni ti shikoni. Pra, ka shumë mundësi që çdo gjë të na thënë gabim dhe të na kenë gënjur. Megjithatë, ajo që thotë Einsteini dhe aktiviteti i tij ka qenë thellësisht i përfshirë dhe i ndihmuar dhe indikuar nga politika, ka qenë një kohë kur jaudin gjerman, ashkenazët lindor gjerman, kanë punuar kundër Gjermanisë dhe e quan Gjermanin drejt falimentimit ekonomik, me gjithëm fushën e betejës, Gjermania ishte shumë e fort dhe mund të amonte Anglinë, kur jaudin të Gjerman ndërynë pranë jaudinve të Wall Streetit dhe bankierve të New Yorkut, që ata të ndimonin me financime dhe të mashtronin Gjermanët, të cilët lanë frontin e luftës, me idenë që tokat Gjermane nuk do të prekeshin dhe Gjermania nuk do të cënoheshe në sistemin e vetë politik, por Kaiser Wilhelm II u përzu, jaudin të cilët kishin indikim të fort në konferencën e paqes dhe mbi 14 pikat e Wilsonit, punuan kundër Gjermanisë dhe të gjitha gazetat Gjermane punuan për të futur Gjermanët në borxhe të mëdha dhe në reparacione të mëdha dhe për të shkatruar Gjermaninë si në luftën e parë botërore, ashtu dhe në luftën e dytë botërore, dhe Einsteini ka qenë një shenjt më shumë në fushën politike dhe është përpjekur për forcimin e shtetit të Izraelit dhe ka pasur një lidhje pavarësisht se e dënonte bolshevizmin,
por ka pasur një lloj simpatie për bashkombasit edhe të tillë të përhapur në këto vende diktatoriale si Lenini, i cili ishte një me origjinë jahudie, ashtu dhe për njerëz të tillë të cilët janë njohur për mizorinë atë kohë si Belakun e të tjerë. Nga unë, Alfred Sako, natën e mirë. Ata që dojnë të interesuar, mund të lexojnë librin që do të botohet nga shtëpia botuese, natyrisht mund të lexojnë me një sy kritik, këto janë mendimet të disa kundështarve të tyre, të tjerë mund të mbajnë Albert Einsteinin si një shenjtor. Synimi on është të hapim dritare dhe t'ju kujtojmë njerëzve që thiri mendje se mund të ketë diçka ndryshe. Përpiqu të futesh mendjen në punë dhe mos pranosh ato që t'i japin si të vërteta. Prandaj emisioni quhet jashtë matriksit, jashtë dogmave që na kanë vënë dhe ku na kanë futur. Nga unë Alfred Sako dhe një natë në mirë dhe miru pafshëm.